Nuk ka vonuar as 12 orë nga lajmi që u duki bujshëm I rikthimit të Bamir Topit në Partinë Demokratike si djali plang prishës që gjërat të marrin një rrjedh tjetër. Ndërkohë që Sali Shehu, numri 2 I frymës së re demokratike dhe bashkëpunëtori më I afërt I Bamir Topit, firmosi me lulzim bashën koalicionin me Partinë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit. Ish presidenti I Republikës deklaroi më pas dorëheqjen e tij nga posti I kreut të FRD-s. Përse Topi dha dorëheqjen kur thjesht mund të kishte deklaruar se Shehu kishte firmosur një marrëveshje Veshje pa një autorizim nga kryesia e partisë apo thoshte se ishte kundër. Vërtet mund të besohet se FRD ka institucione dhe të gjithë I dolën kundër kryetarit kur ai ka kontrollin e gjithçkaje aty? Padyshim që gjërat duket se janë më të thella. Partia e Bamir Topit prej kohësh ka qenë në vegjetim dhe me probleme të mëdha, që kanë shkaktuar dhe hemorragji të konsiderueshme, që nga ikja e gazmentoketës Aleksandër Biberajt, Alfred Cako se disa emrave të tjerë. Bamir Topi ka qenë I vetmi që ka drejtuar çdo zhvillim dhe negociat ku FRD-ja ka përfituar privilegje si pasoja aleancës me Partinë Socialiste që ndërmori në vitin 2015 në bashkin Tiran, ku përfitoi disa zyrtarë në bashkin Tiran, por edhe Selin Luksoze që ka pasur Partia Demokratike e Sali Berishës pikërisht ndërtesën historike të Partisë Demokratike. Ndaj dhe veprimi I martdje nuk është se ishte aq I lehtë për Partinë e Topit, por sipas gjasave ka qenë më shumë lëvizje për të rritur pazarin. Sali Shehu përveç se është një person I afërt me Topin, I cili e ka pasur edhe këshillë në presidencë dhe bashkëshorten e tij, nuk është se mund të vepronte me mendjen e vet për një aleancë me Partinë Demokratike. Por dorëheqja e Topit si kryetar në mënyrë të papritur është një zhvillim që realisht e bën nul marrëveshjen e lidhur me Partinë Demokratike. Kjo pasi Bamir Topi si kryetar partie ka të drejtën ligjore të përfaqësimit të FRD-s nga regjistrimi në gjykat, ku natyrisht ka edhe vulën e saj. Kështu që largimi I tij e bën marrëveshjen FRD-PD ligjërisht nul, por politikisht rrit pazarin. Kjo si tek PD-ja ku I kanë nxjerr rrezikun e një ndështimi të marrëveshjes, por edhe te PS-ja që siç duket Topi po I bën një ofertë për pazar. E siç mësohet në orët e vona të darkës së një nate më parë ka pasur telefonata në lidhje me marrëveshjen e papritur me Bashën. Siç mësohet Topit I është përcjell mundësia e largimit të njerëzve nga Bashkia dhe heqja e Selis, e cila mund t'i jepet një prej partive të reja të dala nga Partia Demokratike. Siç mësohet Bamir Topi ka negociuar një emër në listën fituese të Tiranës për veten, por që Basha nuk ja ka dhënë. Ndaj dhe ka kryer vizjen e dorëheqjes në mënyrë që të negociojë me shantazh. Por Basha nuk është se ka vende të lira për alatët, ndërkohë që Kamzën me urdhër të Berishës ja ka lënë vakant Ilirmetës. E në këtë rast Topi I ka bërë një sinjal Ramës që të marrë një cop, qoftë edhe të vogël si shpërblimi një aleance, ku PS-ja po ushqen me kocka dhe disa nga reliket e opozitës parlamentare që I ka vënë në skalionin e dytë të listës së deputetëve të mazhorancës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.